Mirë, zotë Sanaj, si e komentoni ju edhe për fshirjen e kryeministrit Shqipërisë Edi Rama, por së fundmi edhe për ngrirjen që ka paralajmëruar për një ngrirje të mundshme të marrëdhënieve me Serbinë? Tash, spari e përmenda dhe më herët që Shqipëria është shteti NATO-s dhe si antare NATO-s natyrisht që Edi Rama si takon që të jap një mendim dhe një madje e mendoj që ishte tejet e mirë që ai po i ndërmerr këta hapa. Në situatën në të cilën jemi ne, ku mirëmi si blokus, madje edhe atë draftin unë e pash si pozitiv, si një lëvizje në atë drejtim, pastaj unë kam parë disa kritika nga pjesa e Kosovës, zakonisht vinë nga ato qeveritare për veprimet e Ramës, po më duken pa kuptim, ta t'ju them drejten, po shkak se të ke fundit Albin Kurti ka arë në pushtet duke proklamuar bashkimin me Shqiprinë dhe tani po flet një kryeministri Shqipërisë, që ka të keqe këtu. Mendoj që çdo veprim, për shkak se është edhe tjetra, nga përvoja ime në diplomaci, unë e di që Shqipëria gjithmonë krahas Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka qenë përkrasja më e madhe në të gjitha hapat e Kosovës. Dhe Edi Rama nuk mund të rrinë indiferent, edhe në këtë rast në raport me Vučićin. Natyrisht që si kryeministër i një shteti, ai përpiqet që të ndërtojë raporte me të gjitha shtetet, për shkak se politika tek e fundit është kompromis. Dhe ta ne natyrisht që e lë një mesazh për Vučićin në kuptimin e asaj, po edhe e ka komoditetin si shtet antari NATO-s që ta bëj këtë, dhe mendoj që po e bën mjaft mirë.